Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhat. Jemi drejt për së drejti së bashku në këtë të hënë ekranin e televizionit Kombëtar Klan. Si çdo ditë së bashku me tema të ndryshme dhe histori personazhe, por që sigurisht sot nis me një urim për të gjithë besimtarët musliman, sepse ka filluar muaj Ramazanit në ditën e sotme, kështu që ju urojmë paqe, mbarësi, shëndet, harmoni në familjet tuaja dhe paçi. Një muaj të bukur. Dhe një agjërim të lehtë për ata që zgjedhin të agjërojnë gjatë kësaj periudhe. Sigurisht në ditët në vim do të kemi mundësi të flasim edhe më gjatë për këtë ngjarje të që i takon besimtarve musliman, por që do ta lëm le të themi në ditët në vim për të ndaluar në momente të ndryshme, qoftë për kuzhinën, qoftë për mënyrën se si kalohet tashmë ky muaj në familjet që zgjedhin ta festojnë edhe të agjërojnë, kështu do të kemi shumë gjëra për të përgatitur. Ndërkohë, do të nisim programin e sotëm me një ngjarje absolutisht të madhe dhe kinematografike, sepse mbrëm ju e keni mësuar edhe nga ajo që është përndarë sot kudo në rjet, në lidhje me ndarjen e çmimeve Oscar. Çmimet pa diskutim më të rëndësishme kinematografike në glob, në planet, është Oppenheimer, filmi i cili ka triumfuar fuqishëm në këtë edicion me 7 Oscar, kështu që do të kemi shumë për të folur, sepse ka pasur goxha pretendent në fakt për të fituar në këtë edicion. Ne do të cilim fillimisht materialin e përgatitur në lidhje me këtë ngjarje, një reportazh le të themi në lidhje me fituesit dhe më pas do ta komentojmë në studio. Shojmë. Ky ishte materiali dhe un kam të ftuar sapo kam rritur në studion tonë është menaxher marketingu i Cineplex, Klemi Sinakolli, mirë se erdhe Klemi, falenderoj që je këtu. Sapo pam në fakt materialin, sigurisht është një natë spektakolare në ata yjeve apo jo. Po, këtu kanë një mëngjes i hershëm të thoja, sepse mbaroi në orën 4 të mëngjesit. Tani që po praktikisht shqipja, me orën tonë fillon në 12 natës. Në 12 natës sa bëhet parakalimi i yjeve në tapetin e kuq, fillon në orën 2 dhe mbaroi rreth orës, filloi në orën 12 dhe pastaj mbaroi në orën 4 të mëngjesit. Un po e ndiqja, ishte një spektakël i vërtet me Jimmy Fallon. Tani që po shihja këto, më rikthye ajo memoria e Oppenheimerit. Ato skenat e fuqishme të Oppenheimerit. Ti ishe tifoz dhe ti besoj që do fitonte Oppenheimer, se mbar mend që kemi pas. Unë isha shumë pro Oppenheimerit në çdo çmim të mundshëm. Shumë i bukur, pa diskutim shumë. Është një nga Oscarat e mi të preferuar të viteve të fundit, sepse bëri bashk disa filma që u ndoqën gjithsesi nga publiku, në krahasim me Oscarat e disa viteve më përpara ku shumë filma nuk patën një shtrirje të gjerë në publik. Këtë vit Barbie, Oppenheimer, Killers of Flower Moon ishin filma të cilët Poor Things ishin filma të cilët u ndoqën gjithsesi në kinema. Poor Things edhe ai ka qenë pretendent goxha i fortë. Mua mendoj që do merrte edhe më shumë Oscar. Unë në fakt këto parashikimet e mia, duke pasur historinë e parasysh historinë e Oscar, pjesën politike që futet, faktin që nuk duan të japin një çmimi të gjithë, një filmi të gjitha çmimet, mendoja që Yorgos Lanthimos do shpallej si regjizori më i mirë në qoftë se nuk shpallej Nolan. Por Nolan i rëmbeu të gjithë. E mori, po. 7 Oscar, a? 7 Oscar, po edhe më të rëndësishmet. Edhe aktori më i mirë, Cillian Murphy, regjizori më i mirë, best editing, best score për muzikën. Por një nga çastet më emocionuese të mbrëmjes ishte edhe fjalimi i Robert Downey Jr., i cili fitoi për herë të parë çmimin Oscar si best supporting actor. Besoj e meritonte pas gjithë sagës së gjatë Iron Man, të cilat është një nga castet më të mira në historinë e kinematografisë të Robert Downey Jr. Por e fitoi me këtë. Nuk vlen Oscar, se ç'ke bërë përpara. Për mendimin tim duhet të vlej. Ç'ke bërë atë vit. Për mendimin tim duhet të vlej në këto filma superhero dhe në Oscar. Gjithatë ishte shumë mirë te Oppenheimer. Shumë shumë mirë. Ishin të dy aktorët ishin futur në lëkurën e të dy personazheve, kështu që më në fund jam i lumtur që gjithë parashikimet e shumicës njerëzve dolën dhe Oppenheimer triumfoi. E qartë. Kalojmë pak komentojmë filmat e tjerë, Poor Things, në lidhje me Oscar Poor Things, që morën, Poor Things, fitoi best costume, super merituar. Aktoria më e mirë, një Emma Stone, që ja të kemi. Aktoria më e mirë. Shumë e veçantë, duhet të thëmë, Poor Things, a? Emma Stone i dha gjithçka atij filmi. Ishte 99% into the movie. 99% e filmit gjithashtu ishte Emma Stone, mënyra se si dhe ajo u fut në petkun e karakterit ishte më se e merituar. Në gardë të fortë ishte me aktorin e Killers of Flower Moon, prandaj duket edhe çuditur sepse në disa
konkurse më për, disa konkurse më përpara, Saga, BAFTA, ishte edhe aktoria e Killers of Flower Moon, ishte fituese. Po, ishin pothuajse 50-50, shifet sa emocionuar që është Emma Stone dhe sa e surprizuar. Duke thënë fjalimin e saj që gati-gati ishte si pa përgatitur. Një moment shumë prekës, ishte edhe Martin Scorsese, i cili i afrohet aktores Killers of Flower Moon, duke ngushëlluar për faktin që nuk fitoi çmim. Emma Stone nuk e kishte emrin e vërtet Emma Stone, nuk e dihet direkt, ishte Emily. Emrin e saj, po që e ka ndruar sigurisht për hir të karrierës kinematografike. Po edhe kostumet besoj ishte më së merituar pjesa po çmimi i kostumeve. Unë mendoj që për sa i përket kreativitetit edhe artit në përgjithësi, ky ishte një film i cili e arrinte më shumë të larta, duhet thënë. Po, e gjithë bota ai krijoi një botë, ai krijoi një botë imagjinare, por që ishte edhe njëkohësisht aq reale. Unë si fan si Lisbonës, më pëlqen shumë Lisbona. Ishte krijuar një Lisbon aq reale, po dhe surreale njëkohësisht në atë film. Krahas të gjithë periudhës viktoriane, gjithë periudhës që kishte krijuar. Një film që duhet parë, në fakt, ky është nga ato filma që duhen parë me patjetër, për ata që se kanë parë ende, Poor Things. Një film tjetër që më tërhoqi goxha vëmendje. Barbie, ishte... para se të komentojmë tjetrin që të tërhoqi vëmendjen, Barbie që ta thyen pak nga bardhëzia këtu i planet dalim tek planet pink të Barbit. Barbie kishte pritshmëri gjithashtu, kishte fansat e vet Barbie. Besoj që Barbie mori. Por nuk kishte ndoshta në nivelet për të marrë një Oscar, mori goxha pamje, mori goxha vëmendje, por nuk mori shumë çmime. Mori çmimin vetëm të këngës më të mirë, të Billie Eilish. Pati një performancë të shkëlqyer nga Ryan Gosling në mbrëmjen e djeshme, performoi me Slashin live këngën. Mua i me thënë të drejtën si rol jo protagonist në film ka pëlqyer shumë. Do me thënë, mendoj që një nga pikat më të forta të Barbit ishte Kenny, interpretimi i tij. Ishte edhe best supporting actor në këtë vit, ishte goxha i luftuar si gare, sepse ishte Robert De Niro, ishte Robert Downey Jr., por ishte njëkohësisht dhe Ryan Gosling. Dhe një nga pretendentët kryesorë, do të thoja. Për shkak se roli ishte goxha i veçantë, u nominua gjithashtu edhe për këngën. Madje Ryan Gosling fitoi edhe çmim për këngën tek BAFTA. Por këtu doli vetëm me një. Barbie na kujtohet Dua Lipa, por nuk ka qenë kënga kryesore e Dua Lipës. Kjo ishte edhe një nga. Se ne lidhim gjithmonë me Duan në Barbie. Kjo ishte një nga ato mospëlqimet e mia të kandidaturave këtë vit, pasi kënga e Duas nuk ishte. Por ishte kënga e Billie Eilish. Do të thënë, filmi Barbie kishte disa këngë të bukura, por zgjodhën që të ishte Billie Eilish kënga që do ishte nominuar. E qartë, e qartë. Ndërkohë, kjo është performanca që u bë dje në skenë. Tributi e saj me Marilyn Monroe, që të më bandë. Po, Diamonds are the girl's best friend. Po, është pikërisht ajo skenë, ajo skenografi pak të në asaj këngë, e vërtet. Kjo besoj ishte një nga momentet, një nga highlightset më të bukurat në mbrëmjes. Ka as John Cena që vodhi në mëndjen. Pastaj me prezentimin e best costume duke dalur i zhveshur në skenë. Mirë, tjetër po thoje që ishte një film tjetër që ka spikatur sipas mendimit tënd? Për cilin e kishe fjalën? Britania më në fund mori një çmim tek pjesa e Foreign Movies me filmin A Zone of Interest, që ishte një bashkëprodhim gjerman anglez. Është një film shumë i veçantë. Nëse do ta shihni, janë si dy filma që zhvillohen brenda njërit, kur njëri film është audio, janë ngjarje të cilat ndodhin në Auschwitz, është komandanti i kampit të Auschwitzit, i cili paralelisht me jetën mizore që po zhvillohej në Auschwitz, krijon familjen e vet, ka një familje, ka dhe një shtëpi goxha të bukur, goxha të pasur, me lëndin, me pishinë, me liçen, me lule, që i ndan vetëm një mur me Auschwitzin. Dhe gjatë gjithë filmit në sfond dëgjohen britmat, dëgjohen ato furrat, pjesa mizore e Auschwitzit, por ajo që ndodh në film nga ana vizuale është aq perfekte se si ai krijon familjen dhe zhvillon një familje perfekte, por që nuk e di se çfarë ndodh brenda në Auschwitz. Edhe kjo pikërisht e krijuar nga komandanti i Auschwitzit. Dhe është filmi më i mirë i huaj që fitoi dje. Duhet parë dhe ky film. Unë isha shumë pro për që në këtë kategori të fitonte edhe Society of Snow, që është një produksion spanjoll. Historia e avionit që bie në Ande dhe njerëzit detyrohen të bëhen kanibal për të shpëtuar dhe që ja dalin të shpëtojnë. Edhe këtu ishte një kategori goxha e luftuar.
e qartë. Mirë, komentojmë pak Killers of the Flower Moon, filmi i Scorsese's. Leonardo DiCaprio mungoi dje, nuk ishte as. E dinte ndoshta që do dilte pa gjë? Nuk ishte i nominuar. Besoj që Leonardo DiCaprio e mbylli e mori Oscarin para ca viteve. Vjen vetëm kur merr Oscar atë. Me The Revenant dhe nuk erdhi më. Nuk ishte fare, por filmin vetvete ishte, unë e mbaj mend nga nëntori që e pash, ishte magji. Ishte goxha filmi i arrir, pak i gjatë. Shpresoj që në vazhdim të ulin pak të gjatësinë e filmave, sepse këtë vit kishim shumë filma të gjatë, Oppenheimer, Killers of Flower Moon, Napoleoni, ishin shumë të gjatë. Pati disa nominime, nuk fitoi çmim, por mbetet një nga highlights-et e filmit e vitit 2023. Nga baba i kinematografisë, nga Martin Scorsese. Qartë. Mirë, le të komentojmë disa nga momentet më pikante të mbrëmjes së djeshme. Spektakli është sigurisht një nga momentet më të rëndësishme ajo që ndodh në skenën e Oscarëve natën e. Duket sikur jetojnë të gjithë për atë mbrëmje, për atë darkë, përgatiten një vit të tërë për natën e Oscarëve. Jimmy Fallon e prezantoi për herë të katërt mbrëmjen e Oscarëve. Mua më pëlqen shumë kjo çështje që kanë producentët e Akademisë për të pasur prezantues në fushën e komedisë të mbrëmjeve Oscar, sepse asnjëherë nuk e bën boring. Pati krijoi disa skece që para se të fillonin Oscar me Barbie, me Strange Barbie, të cilat u bën virale në rrjet. Dhe pati dhe një live, një replikë me Trumpin, ndërkohë që ai shkruante në rrjetin social. Dhe ai filloi me disa bad jokes. Ku shkruante Trumpi? Trumpi po. E nisi. Çfarë shkruajti? Që ku keni gjetur një prezantues më të dobët. Ky është prezantuesi më i dobët. Një arsye për të marrë vëmendje dhe atë ditë ai me siguri. Edhe mua këtë përshtypje. Edhe mua këtë përshtypje më dhaj që ai donte të ishte protagonist. Por ju kthye në një frazë me shumë humor, i tha, po ti në këtë orë, nuk është ndoshta ora e burgut kjo? Jo, në burg, i kujtoj edhe burgun. Këtë orari gjumit. Kaloj, kjo ishte live, kjo ishte komplet improvizim. E bukur. Mirë, momentet pikante nga ajo që ndodhi aty. Kemi fjalimin e Robert Downey Jr., i cili ka falendëruar publikisht të shoqen e cila e ka ndihmuar të largohet një herë mirë nga historia e tij. Falenderoj edhe fëmirin e vetë të keqe, e cila e ndimoj të arrinte deri në këtë pikë, edhe me atë përbëndin disa shaka me prezentuesin, por që këtë vit nuk ishte kështu shupljaka ose ngeli hatri nga shakat vitet e tjera, këtë vit ishte çdo gjë okay. Është mbrëmje e bukur kjo në faktë, kur mendon që se çfarë do cili fjalimi i njërit apo i tjetrit. Mua këto fjalime më duken si film në vete. Po, dhe janë të bukur. Si një skenar në vete, se cili vjen me një diçka ndryshe. Fjalimi Emma Stone ishte shumë prekës, ajo veti ishte shumë e prekur, po tregonte që ishte prishur fustani nga performanca me Ryan Gosling. Njëkohësisht edhe një fjalim shumë prekës mbajti dhe fituesja e çmimit si aktorja supporting actress më e mirë, aktorja jo protagoniste, e filmit The Holdovers, që për mua në qofse nuk duhet kishte fituar Oppenheimer, Holdovers ishte një nga pretendentët kryesorë. Duhet e merrte. Ka pasur ndërkohë një tjetër moment interesant, prezantimi i çmimit të dizajnit më i mirë i kostumeve. Me John Cena. I cili u shfaq me kostumin më ekstravagant të veshur ndonjëherë. Ishte skeptik në fillim, nuk donte të di. Ishte situatë shumë humoristike apo jo? Po, ishte edhe kjo një nga highlights-et. Domethënë ku ka një mënyrë më të mirë se sa të tregoj që kostumet janë të rëndësishme, atë që po thoshte John Cena. Dhe në fund ja dhan çmimin Poor Things nga John Cena. E qartë. Mirë, ne do të ndërpresim pak bisedën. Këtu do të kemi publicitet dhe do të kthehemi më një herë duke komentuar tashmë veshjet, pjesa e lukut. Sigurisht që është një tjetër moment tetë rëndësishëm i mbrëmjes së djeshme që furnizon të gjitha mediat online për goxha ditë më pas, sepse pa diskutim është një moment i rëndësishëm edhe imazhi me cilin prezantohen aktorët në këtë paradë, themi paradën e tapetit të kuq. Çfarë kanë veshur ata mbrëm? Edhe si janë komentuar?
do t'i sjellim pas pak, publicitet. Jemi këthyr në studio në është bashkuar, ajo është autor e librave për fëmijë, tash më ka marrë profilin shumë për andej, po mbetesh gazetare e kulture pasionuar. Mirë se erdhe Rovena Ruzhani, faleminderit që jeni. Po flasi për filmat Oscar dhe fakt për para se dalim të komentojmë një çikë tek luku i mbrëmshëm, dua të di cili ishte filmi ty preferuar. Absolutisht ai që fitoi, Oppenheimer, dhe nuk ishte një surprizë, më thonë, dhe në media dihej, vetëm ajo që pritej nga mbrëmja e Oscarit ishte momenti se sa do të fitonte Oppenheimer. Ishte pa mundur, domethënë që të skualifikohej ky film. Unë mendoja që edhe Poor Things do fitonte shumë. Domethënë do të ishte një luftë shumë, madje mendoja që Poor Things do fitonte. Pak sa e vështirë nëse shikon tematikën e filmave që kanë hyrë në Oscar dhe që përgjithsisht kanë marrë goxha çmime nga sezoni i vjeshtës ku fillon pjesa e çmimeve të ndryshme, qoftë në Amerikë, qoftë edhe në Evropë, janë disa filme, janë të paktën 4 filma që kanë narrativ temën e luftës së dytë botërore. Dhe kjo, duke u sjell pas edhe në kontekstin aktual të ditëve të sotme, absolutisht që merr një peshë shumë të fuqishme. Nësa dhe Poor Things kam përshtypjen që është më tepër një kontrapesh e Barbie, një version tjetër i Barbie, që i mban pak sigurisht është më i bukur. Absolutisht është shumë aktuale. Por nuk mund ta humbte dot Oppenheimer. Kishte ardhur viti që Nolan i fitonte një çmim Oscar pas gjithë kryeveprave që ka bërë. Po, njihet si nga kineastët që i ka dhënë për këtë shekull i ka dhënë më shumë kinematografi se çdo regjisor tjetër. Dhe realisht, ashtu si sot Klemi, i kishte ardhur momenti që duhet ta merrte këtë kuror dhe e mori me shumë sukses. Ai është një nga mbrojtësit e kinemasë pas pandemisë, pasi ajo që Christopher Nolan bëri pas pandemisë dha dërheqen nga Warner Bros. Oppenheimer duhet bëjë nga Warner Bros, që ka qenë bashkëpunëtor kryesor i Christopher Nolan, por pasi ata përqafuan streaming me filmin Tenet, a i tha unë filmat i bëj për ekranin e madh kinemas. Dhe do shkoj të Universal Pictures, i cili dha budget që të bëhej Oppenheimer. Po, por është bërë në versionin IMAX, mos gaboj. Në IMAX edhe me film në 70mm, të cilët shumë pak regjizor. Dhe më thënë, e kanë bërë këtë revolucionin, dhe nga ana, dhe pse është tërhequr, ka marrë këtë pjesë, përsëri është bërë nga ana teknike, ose teknologjisë është bërë kjo pjesë e ndërthurjes të filmit. Është një nga versionet më të vështira për të bërë, pasi do goxha buxhet për të prodhuar pikë së pari, por edhe për të shfaqur në kinema e zinxhiri i fundit, pasi shumë pak kinema në botë mund ta kenë 70mm në IMAX. Po në mos të gaboj, ky film arriti të nxirrte 9 fishin e buxhetit të vet 100 milion dollar. Edhe pse në këto kushte si zot Klemi që goxha i vështirë, është nga filmat që ka marr, si thua, pëlqimin jo vetëm të kritikës, por edhe të audiencës së publikut. Nuk e di, është zhiruar për shumë pak kohë, është zhiruar për 40-40 e pak ditë, është zhiruar në një kohë shumë të shkurtër. Efektet vizuale kanë qenë goxha të rëndë, momenti se si është krijuar bomba atomike, do të thotë që është një realizim i vërtet, jo i bombës atomike, por nga ana vizuale, sepse Christopher Nolan nuk përdor CGI, është një nga regjizorët. Çfarë CGI janë tani? Kjo jeshilja, kjo ekrani jeshil, ekrani i gjelbër mbrapa që bën ndjekje, okay, që mund të shtosh çfarë do lloj gjëje përpara kompjuterit. Nolan nuk e do këtë gjë. Në secilin film të vetin nuk e ka përdorur asnjëherë. Do gjërat e vërteta. Do gjërat e vërteta, dhe madje janë dhe disa video në YouTube të cilët tregojnë se si ai ka arritur ta bëjë këtë bombën atomike nga ana vizuale. Në miniatur. Ishte pa diskutim realizim shumë mirë. Ato filmi ka marrë dhe kontekstin historik. Po lexoja di apo pardje, ishte edhe një protesta, diçka me banorët rreth zonës ku është testuar kjo. Në të vërtetë në New Mexico që kanë thënë që brezas brezash, familja është me kancer, ka këto lloj efektesh etj etj. Domethënë, të gjithë këto detajet prandaj themi janë shumë aktuale, të gjitha detajet, të gjithë komponentet, qoftë komponentet teknike apo risit apo dhe pjesa tradicionale e kinematografisë, qoftë edhe pjesa tjetër pastaj e kontekstit historik edhe aktual të ditëve të sotme i kanë dhënë një dorë të mirë, pa diskutuar pastaj që është nga Argo 2013, a mos gaboj Argo, është i pari film që arrin të marrë kaq shumë kategori kryesore
Dhe më thënë, pas shumë vitesh, dhe të fitoj dhe filmi më i mirë, edhe me regjin më të mirë. Absolutisht. Edhe në këtë kontekst luftrash, në cilin jemi, unë nuk duhet shkoj. Vjen si një shfajsim më shumë, edhe për të shpjeguar se si ka rjedhur dhe si ka përjetuar vetë personazhi që e ka krijuar bombën atomike, se duket sikur ti e kupton edhe gjithë atë luftën e tij të brendshme dhe brenin e tij në ndërgjegje që kishte për gjithë ato që kishte bërë, pavarësisht se ai e bëri me pasion e tij mbi shkencën në fund fare, kupton, ishte ajo që u thishte, duke mos menduar ndoshta për pasojat që do të cilte gjithë ajo. Ai shkelimi në Einstein në fund filmit është brillant, është shumë e bukur, por e bukura e këtij filmi është që ti nuk mbetesh thjesht te krijimi i bombës, aty është një e treta apo gati gjysma e filmit. Është pjesa politike, futet komunizmi. Është pjesa e Robert Downey Jr., domethënë e këtij politikane që përpiqet ta manipulojë, përpiqet që ta shmang, edhe një nga këto pjesët producentët për shembull të filmit thon pikërisht kjo është pjesa që e bëri shumë humane. E bëri shumë humane atë figurë dhe duke thënë që në politikë të gjithë vusin sikën njëri tjetrin. Ishte shumë amerikan. Intriga në zonë. Pra, kemi një aktualitet kaq të fortë dhe ishte totalisht jashtë lojë që ti të hamendsoj një film tjetër. Thjesht ishte sa statuja Oscar do të merrte ky film. Dhe sa do të mbeteshin të tjerë. Ishte viti i dur. Që aktorët që fitojnë Oscar, sipas studimit, jetojnë më gjatë. Do të thonë ata që nuk fitojnë një Oscar në jetën e tyre. Është vështirë sa vuajnë shumë të fakt. Është vështirë sa është për të fituar një Oscar. Ngjarje e madhe në jetën e tyre. Duhet të ketë një. Është një ngjarje e madhe, është e bukur dhe pjesa më pikante e Oscarit është momenti i fjalimeve. Mënyra se si ato qajnë, për shembull, si Emma Stone, që i kishte ato shkëputjet e frazave të mendimit, se kishte shumë emocion. Dhe aktorja e Holdover, që fitoi. Po, dhe Holdover, ajo ishte fantastike dhe është theksuar, është cilësuar si një nga fjalimet më të mira të Oscarit, sepse tha, gjithmonë kërkova të isha dikush tjetër, por në fakt tani unë dua dhe u binda që duhet të jem vetja ime. Ky është mesazhi më i mirë që mund t'i japim të gjithëve. Të gjithë në profesionet, absolutisht. Edhe në jetën tona dhe aty ku jemi, ndoshta kemi një idhull, kemi diçka, një synim që duam të bëhemi dikush, por në të vërtetë duhet të jemi vetja. Në atë gjë ndryshe që kemi nga të tjerët, ndoshta edhe në një cen që mund të kemi dhe në një të mirë që mund të kemi, nëse jemi besnik të vetes, ja dalim banjë ta bëjmë. Klemi po thoje pak më herët gjatë publicitetit të kishte bërë përshtypje dhe fjalimi i regjizorit të dokumentarit më të mirë. Dokumentarin më të mirë për herë të parë fitoi Ukraina, me një dokumentar shumë real, 20 minuta në Mariupol nga një gazetar lufte. Fjalimi i regjizorit ishte shumë prekës. Ai ndoshta mund të jetë regjizori i vetëm në historinë e Oscarve, i cili tha që unë do të doja mos ta kisha bërë kur këtë film. Dhe shumë e vërtet. Unë nuk mund ta shoh dokumentarin, sepse është shumë vështirë të gjesh në internet dokumentare dhe filma të shkurtër. Pash trailerin dhe si ishte realizuar. Dhe ishte si një film, por goxha real. Dhe të jep në një ndjesi trishtime se çfarë po ndodh atje në jetën reale, ndërkohë që këtu shkohet në kinema, jepen çmime, atje po bëhet një luftë dhe ishte një nga kategoritë më të sigurta nëse do e marrim nga ana e Oscar që do ta fitonte, ishte pa konkurrent. Dhe qartë. Të mos harojmë që vitin e shkuar ishte dokumentari për Navalnin. Dhe vitin e shkuar. Shiko, do të thonë dokumentarët janë ai barometri i vërtetësisë, i realitetit edhe i gazetarisë që i ri Oscarit mes për mes. Sado që ne quajmë një çik gjeni të vogël, por ishte edhe një tribut këtë vit dhe për Navalin dhe për gjithë kinematografët që kishin humbur jetën. Mirë, kalojmë tek momenti tjetër, tek mbrëmja e djeshme dhe se çfarë veshën yjet në Oscars 2024. Kemë përgatitur një material e ndjekim tani. E kemi? Një sekundë më thonë, kështu që e presim, sepse e presim me dëshirë të madhe, s'ka problem, nuk mërzitem, sepse... Kam mbaruar në orën 4 të mëngjesit. Është, jo, vetëm për atë arsye, sepse janë në materialet të sapo përgatitura, sepse sigurisht sapo ka ndodhur edhe vetë ngjarja. Por nga ana tjetër, pritet me një kuriozitet të madhe dhe me dëshirë të madhe dhe pjesa e veshjes së tyre. Siç janë kostumet e rëndësishme në film,
ashtu janë edhe veshjet në tapetin e kuq. Marrin një vëmendje, kthehen në modele për një moment, në influencers, të gjitha aktorët, në atë çastin e parakalimit të tyre. Po, edhe stilistët që i veshin janë ata më në zë, qofshin dhe këta që pretendojnë të zënë vendin e më të vjetërve, qofshin dhe ata që janë tashmë në krye të modës. Unë hasa diku në media që ka pasur një prirje që të vinte stili i sirenës. Në robë, në veshjet e vajzave. Ta shohim një seri dhe vazhdojmë këtu me sirenën, ta komentojmë një çik së bashku. Çfarë veshë hyje në Oscars 2024 ndjekim? Të bukura. Cili është komenti juaj? Cila veshje të pëlqeu më shumë? Ose le ta nisim te sirena pra. Në përgjithësi, një koment dhe më pas të ato. Dy kishin dy tipare kryesore tek meshkujt mbi zotruan kostumet, madje edhe Billie Eilish mos gaboj me xhaketë ishte, nëse nuk ngatrojmë tani se shohim shumë edhe në kohë kaq të shkurtër dhe mund t'i ngatrojmë. Pra janë kthyer kostumet që diku e kanë rrëmbyer dhe femrat dhe pastaj pjesa e efektit të sirenës. Do të shohësh edhe ngjyrat, janë ngjyrat e detit. Turkuaze, çelur, blu, janë gjithë nuanca shkëlqimi që kanë luspa. Nuk e di, mua përgjithsisht më pëlqen kjo, të kthem pak tek motivi i përrallave, pastaj diku ku del jashtë, pastaj duhet un jam tek pjesa që dakord sfilojmë për timin dhe pak të rehatshëm, se ja ndodhin të tilla incidente, njëri janë të kushtuar, një griset, tjetri të ishte këmbët edhe rrëzohet. Rrëzohet, diku tjetër mund të ketë një tjetër, nuk e di a janë grande si ka pasur punë me krah. Si ka dalë ajo. Zërë se ka bërë fitness me mbajtjen atyre. E vërtet. Gjithë copës ishte. Po, se vet ajo. Absolutisht më e madhe. Fustani mund të ishte 2 herë, 3 herë sa ajo në gjithë volumin që të ishte. Unë parë Charlize Theron dhe Jennifer Lawrence, që më ka marrë malli të shohë një film të mirë, me thënë drejtën. Duhet të rikthehen sa më shpejt në kinema Charlize Theron dhe Jennifer Lawrence, sepse duhet të nominohen prapë edhe Jennifer Lawrence, edhe pse ka fituar 2, po duhet jetë prapë në atë skenë të magjistë. Që të rëzohet për sëri. Po dyja ka rrë, e era tretë, besoj dhe jetë e vërteta. Kurse një moment gëgja interesant ishe, kjo ishte protest, apo përse veshit të zeza? Po pra, se më në fundu veshit të zeza, se kishe gjithë gjithë që dinte me pink, gjitha ne. Ishte protest për akademina, apo ishe i veshit e sponsorizuar, sepse e pam pink në gjatë dhe vitit. Unë mendoj që çdo gjë ka masë dhe ajo ka kuftuar që kupa ishte mbushur edhe duhet ndryshon të ngjyrën me patjetër. Dhe tjetër zeza fiton kudo. Dhe mos në raset klasike, sa do tendenca që të bëhen, ndoshta vjen një moment që edhe ngjyrat të lodhin pak edhe kthesh tek zeza. Kishte edhe protest sepse nuk e nominuan. Sepse gjithë bota foli për një vit për Margot Robbie dhe Barbie dhe nuk mori një mendim. Po pse me të zezi ti të protestoj ajo? Po, nuk e di, ta hedhë edhe unë. Ajo është shumë e diskutueshme. Diskutueshme? E zeza mund të konsiderohet si një ngjyrë e zgjedhur për më mirë ndoshta. Varet. Varet, ja lëm dorë, Margot Robbie. Ja lëm dorë. Ndërko, Emma Stone është konsideruar si veshja më e bukur, si të dukë, Roven? Më pëlqen, absolutisht në gjyra më pëlqen shumë, si është shumë e freskët, si e motivet e verës, që e dua, pavarësisht se pjesa e palës është poshtë ceremoni, nuk mund ta shohësh si një veshje të përditshme apo thjesht dhe një premier të vetme, a është ceremonia më rëndësishme kinematografisë në të gjithë botën, kështu që do duhet ja japësh rëndësinë edhe nga veshja. Sigurisht pastaj pjesa e parë e atij u vërtetua me momentin që u gris fustani dhe pse ajo e tha shumë bukur që kjo më ndodhi gjatë kohës që ishte kënga e Ken, unë jam Ken, tha. Në më ndodhi, jam shumë e sigurt për këtë që më ndodhi, tha, tani mos më shikoni, tha, se kjo ndodhi. Është e bukur mënyra, shumë e thjesht mënyra se si ajo ka përcjellë të gjithë situatën, nga një thjesht incident, është, në më thënë ishte i tillë, me qoftë me emocion, qoftë me humor, përcolli, por ja, ndodhin të tilla incidente. Dhe Emma Stone i bërën 2 Oscar, tani. Po, Emma Stone ka bërë 2 Oscar. Po, u bëj dyti, po, për të, kështu që... Të dyja shkëlqyer, edhe tek La La Land. Madje komentonin që ka thyer një rekord, por nuk e dim fakt se për çfarë duhet të ndoshta herën tjetër. Ajo ishte në rrezik për ta humbur përballë aktores indigjene, pikërisht për arsye sepse fitoi Gladson fitoi shumë çmime dhe u mendua që është aktoreja e parë indigjene që fitoi SAG, mos gaboj në çmimin nga aktorët, nga unioni i aktorëve. Do të vazhdoj të mendoj si ona e Oscars 2024 edhe në vim, por ndërkohë viti ka nisur me filma rinja, po jo. Si me ndoni që do tjetë 2020, Oscars 2025? Besoj që Oppenheimer i 2025 do jetë Dune. Fitu e si me ndonë, në? Besoj, deri tani, me kaq filma sa kemi parë. Me si më pres të vita shikoj, ke parë, Roven? Unë e kam parë Oppenheimer.
Zët momentit në Hollywood dhe besoj që ai do jetë patjetër i nominuar por përfitime të çmimit ose jo duhet shohim edhe filmat e tjerë gjatë vitit, do jetë një vit i gjatë. Dhe besoj që për efektet vizuale gjithashtu për kinematografin, për editing, soundi ishte perfekt tek Dune, kështu që besoj do marri goxha vëmendje në vitin tjetër. Po fabrika e çokoladës ishte Wonka. Willy Wonka, do më thënë me Timothée Chalamet. Besoj tek musical do renditet dhe i kostumografia ishte shumë bukur këngët. Atë po pëlqeu roli episodik, po ishte shumë interesant Hugh Grant me atë momentin e vet. Po, se shudit jetë në ndër kandidaturat vidin tjetër tek rolet. Po, dhe Rowan Atkinson dhe i kishte një rol gëxhat bukur tek Willy Wonka. Po besoj duhet presim vidin tjetër. Kemi gëxha filma. Besoj që do kemi dhe surprize. Viti vetëm pak ka që ka nisur, kështu do të kemi me siguri edhe filma të tjerë gjatë rrugës. Po, patjetër. Shpresojmë që të ketë edhe një qasje për filmat superhero, do kemi Deadpool dhe Wolverine. Shpresoj që Akademia më në fund përqafojë ndonjë nga këto filma superhero të Marvel, të cilët i ka bërë dis vitet e fundit. Nuk i përqafon Akademia do filmat kinematografisë fuqishme të vërtet, le të themi. E qartë. Po s'ka bërë keq, ëh, s'ka bërë keq. Domethënë zgjedhjet kanë qenë të mira deri tani. Por le të ketë variacion, okay, le t'i ftojmë ndoshta ta shikojmë ndryshe. Ëh, artileria e rëndë, le të themi, e filmave shkon aty tek vjeshta ose diku nga ndoshta edhe nga mesi verës. Do jetë Joker. Do jetë strategji për të qenë edhe më pranë ndoshta për ta pasur shijen e përjetimit më të freskët. Në vjeshtë do kemi Joker me Lady Gaga dhe me Joaquin Phoenix, është pjesa e dytë e Jokerit. Që që aji besoj dhe jetë gjithashtu po në vjeshtë. Ok, do të presim, do kemi po për komentuar sërish. Të bëjmë gati të shojmë filmat një nga një dhe të shojmë si do të shkoj. Ju falenderoj shumë që ishi tu kënaqësi që u pata ato dyve në studio. Faleminderit e kemi publicitet, kemi shpejt. Jemi kthyer, jemi në pjesën e tretë të programit si gjithmonë të hënave. Na vjen në studio astrologja më e njohur, më e famshme, më e dashur në Shqipëri, Meri Sheu. Përshëndetje të gjitha. Me flokët e kuqe këtë herë. Po, kemi bërë një ndryshim. Me siguri ke marrë shumë komplimente, atë lëshuesit që kanë parë, por kemi bërë një ndryshim. Si po të duket vetja me këto flokë? Pëlqen? Po, pak më e zgjuar. Ta shi s'na thonë bjonde. Me gjitha të unë mendoj që ti maksimumin e keme vlogot bjonde dhe duhet të kthesh bjonde. Pa tjetër do kthejmë dhe bjonde, a vashë është. Do të sa të tim bashkë, shre. Nuk e ti, besoj se këtë verë do të mbaj këtë look, të shikojmë se kur ndryshon një femër floku dhe njërën e floku, të thonë që ndryshon dhe fati. Të shofim se qëfar ndryshime është të mira mund të navin, akoma më për mirë. Ne mirë jemi, por akoma më për mirë. Ta bëjmë njerë një kontrol. Me këto flokët e kuqe je bërë ti the të ndihesh pak më zgjuar sigurisht me humor, po je bërë pak si Jessica Rabbit, nuk e di ka Jessica Rabbit, ëh? Është një personazh i animuar. Edhe jam bërë pak me flokët e kuqe, shumë kur i kref si Ariel, duke si Ariel. Pikë si Jessica Rabbit. Mirë. Fillojmë, se kemi një javë shumë. Java sa po ka nisur, sa hyje merr secila shenjë. Para se të vemi të hyjet, kemi filluar me hënë të re në shenjën e peshëve, është një hënë e re shumë domethënëse, një cikël që mbyllet dhe hapet, do ta përjetojnë shumë peshit, virgjëreshët, binjakët dhe shigjetarët edhe ditëshit të dytë, një ndryshim shumë i madh në jetën e tyre. Sot është futur dhe Mërkuri në shenjën e dashit. Mërkuri ka të bëjë me komunikimin, me zgjidhjet e shpejta, me inteligjencën ose si të themi një zgjidhje praktike të shumë situata, vetëm se sjell pak nervozizëm, se në një shenjë dashi që i kërkon gjërat shpejt, edhe Mërkuri ka një zhvillim më të shpejt se sa zakonisht. Kështu që nervozizmi është ai që mund të mbizotroj. Por kemi edhe afërditën që futet në peshk, sot në darkë, kështu që romantizmi, ndjenjat e bukura, erotike, ana ekonomike mund të rregullohet dhe të nivelohet për peshit, për virgjëreshët, për binjakët,
kanjakët dhe për shigjetarët. Dhe kemi pastaj në fund javë, në këtë javë ndodhin të gjitha, futjen e diellit në Dash, sepse kemi ditën verore, ditën e verës. Ditën e verës ka 11 marsi. Po, 21 marsi. Plus dhe kemi edhe hënën e plotë në datë 25 në peshore, kështu që kemi shumë gjëra për të thënë dhe sado yje që t'u japun shenjave dhe yjeve të ndryshme aty, përsëri kjo ngjarje, kjo javë vetëm statike nuk mund të jetë ose indiferente. Pra askush nuk do ngelet indiferent në këtë periud, pa diskutuar, pa komunikuar, pa u sill një ngjarje në jetën e tyre dhe pa bërë gjëra të rëndësishme. Kështu që e fillojmë që leti të marrim shenjat me radhë. Shumë të shenja. Sa yje merr secila shenjë? Filloj me Dashët. E di që nuk i kam dhënë shumë yje Dashëve, po i paskam tre yje. Mirë janë ka dhe më Dashët, ka dhe më keq, kur merri së shmir me humor, ka dhe më keq. Po, Dashët kryesisht Mërkuri në shenjën e tyre sjell dhe një dëshirë që këta të merren me veten, të mendojnë për veten, të luftojnë gjithmonë për veten, nga luftuar, por do jetë shumë në prioritet vetja e tyre dhe këta do jenë shumë në lëvizje, shumë në komunikim. Pa kujdes me këtë hënën e re në shenjën e peshqve dhe me afërditën në peshq, sepse lidhjet e fsheta dokumentohen shumë në jetën e tyre erotike, problematikat ekonomike dokumentohen shumë, mund të kenë dhe kundërshtime në këtë rast, por hëna e re në një shtëpi të mbyllur për Dashë tregon që një projekt pune ka filluar në jetën e tyre personale të diskutohet, po është pak si i mbyllur. Megjithatë, një hapje e re shpirtërore i pret, kështu që shumë dash presim një rigjenerim në mënyrën se si do t'i nxjerrin dhe të komunikojnë ndjenjat dhe projektet dhe planet e tyre. Bukur. Kalojmë tek shenja tjetër, pas dashëve vin demët. Vetëm një yll për demët këtë javë. Sepse hëna e plot në peshore ka të bëjë shumë me çështjet e punës dhe shëndetit, kështu që shumë dem do ta përjetojë në mënyrë të çuditshme ngarkesën emocionale që lidhet me punën ose ndryshime të rëndësishme që vijnë në lidhje me punën. Plus edhe Mërkuri në Dash në shtëpinë e tyre të 12 tregon që diçka nuk shkon mirë në projektet e tyre, kështu që kujdes dhe pak me shëndetin. Vetëm hëna e re në peshk dhe Afrodita në peshk i ndihmon në shoqëri të reja, në qëllime të reja, në dalje dhe në argëtim, por duket sikur ngelet si përfaqësore e gjithë kjo, ose ngelet si utopike, ose si një pamje e parë, sepse në thellësi demo dorëuan një trishtim, një mërzitje në këtë periudhë që ka të bëjë me punën dhe detyrimisht me disa ngarkesa ose prapaskena që vijnë në lidhje me punën. Këtë javë? Kujdes me energjinë, me njerëzit me të cilët punojnë dhe kujdes me shëndetin në disa raste dhe nga prapaskenat patjetër. Kalojmë tek binjakët. Pas demve janë ata që renditen. Binjakët duhet jenë në një pozicion më të mirë se sa demët. Dyje për binjakët. Po, futet dhe Marsi në peshk, kështu që çdo gjë që do ndërtojnë në binjakët në lidhje me karrierën, me hënën e re në peshk dhe me afërditën në peshk që ndihmon lidhje me karrierën, do promovohen, do marrin lek, do jenë në qendër të vëmendjes. Vjen Marsi në datën 17 në shenjën e peshqve dhe bëhen gjërat shumë antagoniste ose dikush më i fuqishëm se ta do t'i rrëzojë nga pushteti, nga pozicionet, kështu që pikërisht vetëm për këtë marrin këtë ndikim. Megjithatë, unë do thoshe që është një javë e bukur erotike, por edhe që do komunikojnë me jashtë. I favorizohen më shumë udhëtimet jashtë vendit dhe komunikimet me njerëz që i kanë shok, aleat, por që duhet të bëjnë marrëveshje të shpejta, nuk duhet të presin shumë sepse vjen ai Marsi dhe detyrimisht nuk i lë pastaj të pozicionohen siç duhet. Pra deri në datën 17 duhet të jenë, deri në datën 23 të paktën duhet të jenë të gatshëm të kenë mbaruar punë. Gaforet do kenë shumë komunikime në këtë periudhë në lidhje me karrierën, por është dhe javë e zbulimeve të shumë gjërave të fsheta, sepse ky Mërkuri që është në Dash dhe për gaforet ka të bëjë me karrierën, bën një lidhje trekëndore me Plutonin në Ujor. Çdo të thotë kjo që shumë gjëra që kanë të bëjnë me ekonominë ose me prapaskenat lidhen me punën ose me takimet e rëndësishme, gaforet do t'i zbulojnë kësaj jave. Këto zbulime ose këto çështje apokaliptike do t'i thoshë ajo që apokalips nuk do thotë detyrimisht diçka zbulimi keq, mund të ndodhë gjëra të rëndësishme, do t'i mahnisin ose do t'i surprizojnë gaforet për sa i përket punës. Por mund të ndodhë që të tjerët të surprizojnë nga gaforet në këtë periudhë për sa i përket gjërave të reja që këta do nxjerrin ose ne çfarë do zbulojmë në lidhje me gaforet, ose të tjerë çfarë do zbulojnë në lidhje me gaforet. Megjithatë, hëna e re
në peshk dhe afërdita në peshk i ndihmon shumë në çështjet erotike dhe në ekonomi. Kështu që shumë gafoj mund të presin gjëra të mira në këtë periudhë. Dhe shkojmë tek Luana. Luanët pas gaforeve. Luani është një nga shenjat që ashtu si ujori do ta themi më vonë. Edhe Luanët vetëm një. Po, edhe Luanët kanë pe paskenat sepse hëna në peshk, ereja në peshk dhe afërdita në peshk nuk është në një pozicion të favorizuar për ta, sepse në përditshmëri do t'i fusi në një punë ose një angazhim pune që mund të jetë më shumë preferencë tyre në mendjen e tyre se sa mund të jetë një punë vërtet ose diçka reale. Ose mund të fantazojnë diçka utopike për sa i përket punës dhe të mendojnë që janë në qendër të vëmendjes ose në qendër të punëve dhe në të njëjtën kohë të kenë dalë fare jashtë lojën në këtë drejtim. Megjithatë, kanë një fat të mirë sot, nesër ose këto 2-3 ditët e para, sepse do marrin lek ande nga se presin. Do marrin lek ande nga se presin, por nga data 23 me futjen e Marsit pastaj në shenjën e peshqve, këto lek mund t'u ikin, po prapa ande nga se presin. Kështu që duhet i manaxhojnë mirë çështjet ekonomike në këtë periudhë Luanët, por edhe atë çfarë pretendojnë se kanë arritur. Por nga njëherë njëri mendon se është në qendër të vëmendjes, në qendër të gjithçka dhe në të njëjtën kohë është ka kaluar jashtë asaj që quhet qendra e universit për Luanët. Kalojmë tek pas Luanëve, Virgjëreshët. Virgjëreshët janë në një plan më të mirë besoj në këtë periudhë. Besoj kanë marrë dhe shumë yje, sepse urime virgjëreshëve. Janë nga shenjat që do favorizohen. Disi më mirë, disi më mirë. Katëri janë mirë. Do favorizoheni në ekonomi, në projekte, në bashkëpunime. Hëna e re ju jep një mundësi reale për të bërë një fillim të ri, një bashkëpunim të ri, ose për të rregulluar jetën personale, ata që nuk e kanë rregulluar ose nuk kanë gjetur një marrëdhënie konkrete, fillojnë dhe gjejnë dhe futen në tentativa të mira. Pra, edhe ekonomia është një bilanc shumë i mirë në këtë periudhë dhe sot dhe nesër do zbulojnë diçka të rëndësishme që mund të quhet si një gur i mirë ose një xhevair në jetën e tyre për sa i përket anës ekonomike dhe një pasurimi shpirtëror. Pra diçka fillon dhe rrotullohet pozitivisht. Me futjen e Marsit pastaj në peshq datën 23 fillojnë vështirat. Pesë yje bëni gati për të rrugëtitje, pesë yje për peshore, urime peshoreve. Sepse peshore do kenë hënën e plot në shenjën e tyre dhe kanë sa fillon pejanvera më në fund zyrtarisht dhe peshorja lulzon me hënën e plot në shenjën e tyre romantike e këndshme, do marri lek, do marri pasuri, lek nga të tjerët, çau detyrohen të tjerët i merr. Kanë një konflikt nga data 23 tre pak para se të bëhet hëna e plotë në shenjën e tyre, ky konflikt do ketë të bëjë me një partner që i tradhton në punë ose në biznes ose në jetën personale dhe aty do bëhet një konflikt i vogël, por do sqarohet e gjithë gjëja dhe me hënën e plotë në peshore, shumë peshore do ta ndjejnë veten që marrin atë si them shpërblimin e tyre mbas një xhelozie të madhe ose pasigurie të madhe ose pas një tradhtie. Me sa duket e falin peshore si shenjë e ekuilibrimit e bashkëekzistencës, e falin një tradhtie në thonjza dhe vazhdojnë jetën e tyre më qetë. Akrepët, trevje për akrepët. E favorizuara në dashuri, shumë planet në peshë një ujt, pra akrepët gaforet do ishin shumë të favorizuara dhe peshit në këtë periudhë, me hënën e re në peshk, me afërditën në peshk, presim shumë që akrepët të marrin një po të rëndësishme në një lidhje erotike ose propozime, ose do bëhen të pa rezistushëm ndaj të tjerëve. Pra sharmi i tyre do jeti tillë që tjerët nuk do të rezistojnë dot dhe do afrohen më shumë ndaj tyre dhe me çështje pune mërkuri në dash tregon shumë punë për akrepët, shumë lëvizje e intensitet. Data 23 që futet Marsi në shenjën e peshqve, ndoshta i bën akrepët pak më agresiv për të marrë atë çfarë duan ose më antagonist. Kështu që do bëjnë akoma më të papërballshëm. Kujdes me shëndetin rreth datës 25, ëna plot peshore nuk më pëlqen shumë për akrepët. Dhe shkojmë te shigjetarët, të cilët do nivelojnë marrëdhëniet familjare, do t'i nivelojnë bukur me hënën e re në peshk edhe me afërditën në peshk, do harmonizojnë çdo gjë në lidhje me familjen dhe do fillojnë pastaj të flertojnë, të bëjnë kontakte ose të argëtojnë, të dalin, blejnë makina, të shëtisin, mërkurin në dashur i jep gjithë mundësinë të hapen ose të shijojnë jetën, por nga data 23 si duket diçka ndodh aty në jetën familjare dhe ato që kanë ekuilibruar do fillojë edhe të bëhet antagoniste e vështirë, do fillojnë sherrë, do fillojnë debatet dhe pak para hënës së plot në peshore që ajo do jetë ndihmuese për ta, mund të përjetojnë diçka nervoze në ambientet e tyre familjare ose me njerëz të tyre të dashur. Kështu që vetëm këtë pjesë duhet të kenë kujdes rreth datës 23 si do ta ekuilibrojnë më pas. Por hëna e plot në peshore është shumë e mirë për shigjetarët, të jep shoqëri, njohje, reklamime të ndryshme, jetë publicitare shumë të mirë. Dhe shkojmë pas shigjetarëve, Britsjapët, të cilët për hir të së vërtetës janë një shenjë që favorizohen me hënën e
re në peshk edhe me afërditën në peshk, sepse është një shenjë që jep mundësi britjave të kenë alancat mira, njohje të mira, mbështetje ekonomike dhe ndoshta të rregullojnë dhe pak humorin e tyre të prishur këtë kohë. Por në çështjet familjare, unë mendoj që është futur dikush që të kërkon të marrë komandën, kërkon të marrë drejtimin ose është futur si një bashkëjetues i tepërt në shtëpinë e tyre dhe këta e ndjejnë si një rrezik. Dhe nuk ndjen dhe të qetë për të avancuar dhe në jetën e karierës mirë. Pra, dikush merë frenat në jetën e tyre familjarë ose në një ambient të këndshëm të misor për ta. Vetëm këtu britjave do kenë kujdes, kjo periudhë do kaloj shpejt, por të paktën kjo javë është që dikush tjetër komandon forcat familjare. Një zbulim që do ndodhi këto kohë, për britjave do ketë të bëjë me një gjetje të madhe ose diçka që ndoshta do të do t'i interesoj shpirtërisht. Kemi nga të partë e ujorët në rëkome të rëjë. Ujorët marrin pjesë shumë në këtë kohë me Mërkurin në dash dhe Plutonin shenjën e tyre që takohet me Mërkurin, zbulojnë gjërat të reja ose këta zbulojnë rrugën e jetës të tyre. Këta kanë apokalipsin më të bukur që mund të kenë në këtë periud, një gjetje e shpet, një takimi shpet, një komunikimi shpet, një punë e shpet dhe ana ekonomike pëson një ngritje të papritur nga një burim që nuk dihet, por këta papritur mbushen me para. Edhe do ta shijojnë shumë mirë këtë, do kenë para të paktën aq që sa të kënaqen dhe në datën 23 pastaj nga kënaqësia e këtyre parave të lehta ndoshta do duan të futen në shpenzim ose në investime të cilat do shikojmë me kujdes. Por hëna e plot në peshore do t'i favorizojë në kontaktet me jashtë dhe këta shumë më pas datës 25. Peshqit, duhet të kishim dhe më shumë, për i dham javës tjetër, kjo është një paralajmërim për peshqit, do kenë para, do kenë fillime të reja, futen në faza shumë mira, vetëm data 23 me futjen e Marsit në shenjën e tyre, vërtet do t'i bëjt dominant, do t'i nxjerri në pa, çdo gjë që ata kanë brënda do dalë jashtë, por e do nxjerri pak një lloj dominance nervoze në jetën e tyre, dhe kjo ndoshta nuk do t'i bëj shumë mirë peshqve, sepse jemi mësuar të shikojmë me ngjyra. Pra, duke dalë peshqit pak nervoz, mund të prishin disa situata. Por ekonomia do jetë shumë në ngritje dhe besoj sot dhe nesër deri në Mërkurën, peshqit do marrin një lajm shumë mirë ekonomik ose do gjejnë një zgjidhje shumë të zgjuar përsa i përket anës ekonomike për ta. Hëna e plot në peshore nuk është shumë e mirë për peshit, të themi të vërtetën, sepse sjell një pasiguri shëndetësore dhe në lidhje me punën, dhe pikërisht dhe datës 23-25 është ajo që këta bien pak nga thoni dhe nuk kanë marrë 5 yje. Gjithsesi, java urojmë t'ju lëmë marrë për të gjitha shenjat, kalon shpejt, gjithsesi edhe nësë keni marrë yje mjaftueshme më sa do të shironit. Meri Sheu në gjeni në Facebook, vetëm me Meri Sheu, kurse në Instagram, Meri Sheu.as. Dhe për gjitha ta që duan të kontaktojnë personalisht. Një komend, doja kështë kombinuar bukur vlogët sot me veshën, se të që kushja është e letë për të kombinuar me veshën. Në ka ardhë më kollaj për të kombinuar. Po, pra, kjo është karot në fakt. Kjo është karot. Kam qitë ditën që kërkoj lepuj. Do të kërkoj lepuj ty, po duke, së është e mëja të kërkosh ti. Faleminderit që ndoqët, faleminderit Meri Sheu që ishte me ne sot, së bashku të takojmë sërish nesër. Kalofshim mirë.